Kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës për kryeministër Bedri Hamza e ka shpalosur sloganin me të cilin kjo parti do të garojë në zgjedhjet nacionale të 9 shkurtit. Nëse ka një mesazh që dua ta merrni të gjithë ju nga kjo konvent, është bindja jonë se Kosova mundet më mirë. Ky është slogani i fushatës sonë, Kosova mundet më mirë. Ne jemi këtu për të dëshmuar këtë. Ndërsa unë si kryeministër ju siguroj se do ta bëj këtë, ka thënë Bedri Hamza. E në lidhje me këtë, përmes një postimi në Facebook, ka reaguar veprimtari nga Amerika, Ramazan Bekteshi. Ai shuajti këtë deklaratë autogol me lot. Autogol me lot, Kosova mundet më mirë, favorizon VV-n, sepse thot mirë është tani s'është keq, sa shumë lot kur Bedriu shqiptoi sloganin. Avokati shqiptar ndërkaj Spartan Gjela ka folur për ushtrinë e Kosovës, derisa ka thënë se kjo është garancia e bashkimit ton kombëtar. Ai në një postim në Facebook tha se shqiptarët kanë nevojë për një ushtri të fortë në Kosovë, derisa tregoi se dhe arsyet sepse është e domosdoshme kjo gjë. Në këtë pikë Gjela tha se me forcën ushtarake të Kosovës do të bëhet bashkimi kombëtar me Shqipërinë. Një ushtri e fortë e Kosovës do të krijojë Shqipërinë etnike, po sepse ajo ushtri do të krijohet në Kosovë me ndihmën e aladhëve të mëdhenj Shqipërinë etnike. Do ta ketë si ide dhe akt bashkues të shqiptarëve në Ballkanin Perëndimor, ka thënë Gjela. Zgjedhja amerikane me 5 nëntor do ndjehet në Ban Globi, deri në Kosovë do të ndikoj politikat në një mënyrë ose një tjetër. Kosova për gjatë viteve ka qenë vazhdimisht në vëmendje të shërbave, pavarësisht leadershipit të saj politik. Nën presidentin demokrat Bill Clinton më 1989-ën, shërbaja dhe aleatët e tjerë të NATO-s kanë bombarduar saqit të ushtrisë atëhershme jugoslave për të ndalur dhunën në Kosovë. Gati 10 vjet më vonë, nën presidentin republikan George Bush, Kosova u shpall pavarësinë, edhe për administratën e tanishme ku vën pjesë Harris ka inkurajuar vazhdimisht Kosovën që të normalizojë marrëdhëniet me Serbinë sikush për të ecur përpara në rrugën e integrimit evropian, ndërsa Trump si president ka qenë dëshmitar i nënshkrimit të një marrëveshje me Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike. Për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, rezultati i zgjedhjeve të 5 nëntorit duket se do të ketë pasoja për bashkëpunimin dhe partneritetin e vazhdueshëm. Ai mbetet i bindur se përkushtimi i tij për të angazhuar me liderët me prioritete të ndryshme politike do të vazhdojë. Unë jam kryeministri i Republikës së Kosovës dhe bashkëpunoj me udhëheqës së shteteve që janë nga të gjitha anët e spektrit politik. Kjo si kryeministër, sekretari i lëvizjeve vendosi natyrisht janë socialdemokrat, jam demokrat dhe nuk kam asgjë të retështoj, tha Kurti në konferencë për media. Kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku ka publikuar një video ku kryeministri Kurti dëgjohet duke dhënë premtime për qendrën multifunksionale me stadiumin national, si pjesë e saj dhe programin intensiv për të mbështetur shkollat e sportit. Pra të gjithë sportistëve dhe sportdashëve të Republikës, zotojmë se do trajtojmë sportin si prioritet shoqëror. Afër qytetit do të ndërtojmë qendrën më të madhe multifunksionale, pjesë e cilës do të jetë edhe stadiumi nacional si edhe një program intensiv për të mbështetur financiarisht shkollat e sportit, me theks edukimi sportiv të moshave të hershme të gjithë duke thënë Kurti. Abdixhiku ka thënë që këto premtime të Kurti nuk janë realizuar, derisa ka shtuar se ndryshimi është i domosdoshëm. Në këtë ditë sportive, le të kujtojmë çfarë u tha dhe çfarë u bën në sport. Ndryshimi domosdoshëm po vjen. Zgjedhjet amerikane me 5 nëntor do ndihen në Ban Globi deri në Kosovë. Do të ndikojnë politika në një mënyrë ose një tjetër. Në garë për të parë në shtëpisë bardhja nga Kamala Harris nga Partia Demokratike, aktualisht zëvendës presidente Donald Trump nga Partia Republikane dhe president nga viti 2017 deri në 2021-shin, Kosova për gjatë viteve ka qenë vazhdimisht në vëmendje të shërbave pavarësisht leadershipit të saj politik, por në lidhje me këtë temë ka folur një prononcim dhe Vesel Makolli nga AKR-ja. Eurodeputeti holandez Sis Ruten thotë se ka ardhur koha që Serbia të vendosë mes Brukselit apo Moskës. Ai përalemron që një çështje më të ashpër nga europiane ndërsa Serbia vazhdon të luajë me disa karta në politikën e jashtme, partner me Bashkimin Evropian, por miq të mirë me Rusinë e Kinën. Kjo politikë e Serbisë po e shqetëson eurodeputetin holandez Sis Ruten. Madje ai shpreh revoltuar me krerët qytetërorë serb, të cilët ruajnë raporte të ngushta me Moskën dhe Perëndimin. Andaj Ruten thotë se ka ardhur koha që Serbia të përcaktojë se në cilën është. Diplomati holandez komentoi të vizitën e zëvendës kryeministrit serb Aleksandar Vulin në Moskë, ku mbaj samiti i BRICS. A i thotë se nuk i bën mirë Serbisë të marrë pjesë në një samit ku përfshihen shtete si Irani, Kina e Rusia. Kanë mbetur edhe pak ditë nga mbajtja e zgjedhjeve prezidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë marrë vëmendje të jashtëzakonshme në mbar botën, derisa gara prezidenciale e vitit 2024 ndodhet në fundjavën e saj të fundit. Sondazhet tregojnë se Kamala Harris dhe Donald Trump kanë një mbështetje pothuajse të barabartë. Kësaj edhe në këtë fazë të fundit të fushatës, çdo ditë ka rëndësi. Mezi diskutimeve dhe prishmërive për këto zgjedhje ka pasur deklarata me atë se si do ndikojnë rezultatet e këtyre zgjedhjeve edhe në Kosovë dhe në rajonin e Ballkanit në përgjithësi. Në këtë pikë pritet të kenë ndikim të ndjeshëm këto zgjedhje në të ardhme në Kosovë, derisa ditë roli i madh që ka pasur dhe ende e ka shërbaja në pavarësinë dhe shtetërtimin e vendit tonë, e për ndikimin e zgjedhjeve prezidenciale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, folën njësit e çështjeve politike. E në lidhje me rëndësinë që kanë zgjedhjet prezidenciale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë dhe më gjerë, në një bashkëbisedim foli profesori Sadri Ramambaja. Fillimisht ai tregoi se çka në realitet përmban politika e Trump dhe si mund ndikon ardhja e tij në pushtet. Në gjeopolitikën dhe rendin botëror, për Trumpin politika është si gjithçka lufta brutale, por nëse luftrat kryesisht bëhen për territore, kjo që bën Trumpi është për pushtet, kjo do të thotë se ai përshtat luftën për rendin e ri botëror.